Gani Grima, pjesë Big Brother Kosova, pritet tërmet në shtëpi. Njëri prej personazheve më karizmatike dhe më interesant në Kosovë viteve të fundit, Visar Dëmiku, njohur si Gani Grima, është pjesë Big Brother Vip Kosova 2. Visari është i njohur si njëri prej gazetarëve më provokativ në Kosovë dhe për humorin si aktor. I njohur si Gani Grima, Visari pritet të shkaktoj gallat në shtëpi për humorin e tij të holl dhe interesant që bën. Prandaj shihemi me të tjera batuta mjaft interesante që ai do të sjellë për banorët dhe publikun.